Dashi, mos merrni vendime të nxituara në dashuri. Demi, dita sjell stabilitet dhe qetësi emocionale. Binjakët, një mundësi e mirë profesionale mund të shfaqet papritur. Gaforja, do të ndjeni më sentimental se zakonisht. Luani, kujdes me egoizmin në marrëdhënie personale. Virgjëresha, puna shpërblehet dhe pse me ritëm të ngadaltë. Peshorja, një mik ju surprizon me një lajm të mirë. Akrepi, ruani balancën mes punës dhe jetës personale. Shigjetari, ditë e favorshme për plane udhëtimi dhe aventura. Bricjapi, mund të merrni një ofertë interesante bashkëpunimi. Ujori, kreativiteti ju ndihmon të dilni nga rutina. Peshqit, dashuria kërkon më shumë sinqeritet.